Porosi të Profetit Muhamed, paqja qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, për Imam Aliun, paqja qoftë mbi të. 71. O Ali, ai që e braktis alkoolin, jo për Allahun, Allahu do t'i japë atij të pijë prej Rahikit Makthum, prej një prej pijeve të Xhenetit. Aliu i tha, Jo për Allahun. Profeti i tha, Po, betohem në Allah, se ai që e braktis për të mbrojtur veten e tij, Allahu e falënderon për këtë veprim. 72. O Ali, ai që pi pije alkoolike është si adhuruesi i idhujve. 73. O Ali, pirësit të pijeve alkoolike, Allahu nuk ia pranon namazin për 40 ditë, nëse vdes në ditën e 40, ai vdes jobesimtar. 74. Të gjitha mëkatet janë të vendosura në një banesë dhe çelësi i saj është alkooli.